Aleanca kundër importit të mbetjeve i bëri thirrje qeverisë në detyrë që të mos jap leje për importin e mbetjeve gjatë 2 muajve të fundit, derisa të formohet parlamenti i ri. Drejtuesit e kësaj aleance thanë se ka të dhëna që tregojnë se janë dhënë mbi 10 leje deri më tani për importin e mbetjeve të metaleve dhe plastikëve. I kërkojmë shumicës së re që në seancat e para të parlamentit të ri të shfuqizojë nenet që lejojnë importin e mbetjeve në Republikën e Shqipërisë në ligjin për menaxhimin e integruar të mbetjeve. Në këtë mënyrë, kjo shumicë do të mbajë një premtim të rëndësishëm elektoral, që besojmë ka qenë edhe një nga arsyet përse ajo është votuar nga elektorati shqiptar. Janë dhënë mbi 10 leje minimalisht kohët e fundit që kemi evidentuar për import mbetjesh, metalesh, plastike, me një gamë të gjerë të tyre, kemi frikën se mund të ndodhi në vazhdimësi kjo gjë dhe do të ishte papranueshme edhe për faktin se mendojmë që shkalla e abuzimit mund të jetë shumë e madhe në këtë periudhë. Me krijimin e qeverisë së re do të kemi një program të ri, tha Lavdosh Feruni, një ndër anëtarët e kësaj aleance, të cilët e kanë konsideruar ligjin e miratuar në parlament që lejon importin e mbetjeve si shkatërues për mjedisin.